Me argumentin se kishtë ardhur koha për një udhëheqje të re të forcave të armatosura, presidenti i Ukrainës Zelenski emëroi në postin e komandantit të përgjithshëm të ushtrisë Ukrainës, general kolonel Oleksandr Sirskin. 58-vjeçari është vlerësuar për sukseset e shënuara në fush betej, por gjithashtu është përballur jo me pa kritika për taktikat e përdorura në mbrojtjen e Bakhmutit. Novka e kryekomandantit të ushtrisë është kasapi. Kjo pasi kur ishte në krye të forcës toksore gjatë betejës së përgjakshme 10 mujore në Bakhmut. Sirski mori vendime që çuan në viktima dhe në shkatrimin e disa prej brigadave më me përvojë të Ukrainës, thanë ushtarët të cilët luftuan në vijën e frontit për Financial Times. Ata shtuan se generali duhet të kishte urdhëruar një tërheqje taktike të forcave nga qyteti disa muaj përpara se Rusia ta pushtonte atë. Jo pak analistë janë të mendimit se qasja e tij taktike bazohet në stërvitjen ushtarake sipas doktrinës sovjetike dhe besojnë se emërimi i tij në këtë post nuk ka gjasa të sjellë qasjen e re që presidenti Zelenski ka në mendje për të ndryshuar fatet e luftës. General Oleksandr Sirski lindi në qytetin Vladimir, 200 km larg Moskës. Ai u diplomua në një akademi të njohur ushtarake në Moskë, ekuivalenti West Point dhe Sandhurst në Perëndim. Më pas, u zhvendos në Ukrainë në vitet 80. Sipas presidentit Zelenski ai luajti një rol të madh në mbrojtjen e Kievit. Generali ka mbajtur një profil relativisht ulët në krahasim me paraardhësin e tij general Zalushnin, i cili shpesh jepte intervista për shtypin vendas dhe atë ndërkombëtar. Mediat shkruajnë se prindrit e kryekomandantit të ushtrisë ukrainase, si dhe vllai i tij Ole, jetojnë në qytetin Vladimir në Rusi. Babai i tij është një kolonel në pension në ushtrinë ruse. Në një intervist për Reuters, general Sirski tha se duhen më shumë tima ushtarake nga jashtë dhe se Ukraina duhet të ndryshoj dhe të përmirsoj strategjin dhe taktikën e luftës, nëse dëshiron të mposht forcat pushtuese ruse. Si pas generalit, luftimet për gjatë pjesës më të madhe të frontit lindor janë të ashpra, dhe se forcat ruse po sulmonin vazhdimisht në disa pjesë ku ushtria ukrainase, po kryen disa kundër sulme të vogla. Ne po mbrojemi aktivisht dhe nuk jemi vetëm në pozicionin e mbrojtjes. Në disa drejtime po kalojmë edhe në ofensiv, dhe armiku e di këtë, tha ai për Reuters. Pavarësisht ritmit raskapitës të luftës, Sirski u shfaq optimist. I pyetur nëse mund të ketë një pikëthese në luftë në favor të Ukrainës, ai tha se gjithmonë ka shanse dhe vetëm duhet t'i gjejnë dhe t'i përdorin ato. Ndryshimet në postet kyçe ushtarake po ndodhin në një moment kritik për Ukrainën, e cila tashmë po përballet me mundësinë që të mos marrë një ndihmë të rëndësishme ushtarake nga Shtetet e Bashkuara, pasi ligjvënësit republikan kanë bllokuar paketën e ndihmës për Kievin në vlerë 60 miliard dollar.